Analizojm pak dosjet, po. Frika për këtë historinë e përgjimeve shumë e madhe. Aq e madhe sa disa funksionar policie të nivelit shefa krimesh e lartë kanë ikur jashtë shtetit të justifikuar se kanë smundje të pashrueshme. Dhe ky nuk është një numër 1, 2, po është një numër goxha i madh. Po jo vetëm polici. Në polici, po flasim për policinë. Kurra për kohën e fundit. Aktualisht. Okay. Kanë ikur jashtë shtetit të justifikuar se po kurojnë smundje të pashrueshme, kanë marrë raporte të gjata. Dhe kjo është ajo impakti, sepse impakti që me një fjalë shumë i madh. Ato që kanë pas mundësinë të shohin këto dosje, flasin për implikim të nivelit lart në policinë e shtetit. Pra implikimi nivelit lart, do më thënë nga shefat e rendit, shefat e krimeve e sipër, mbas edhe inspektor krimesh e sipër. Deri në gjyqtar, prokuror, jo, flitet. Flasin vetëm për policinë. E kuptoj, po. Sigurisht që ajo është shumë e madhe, sepse ata nuk, policë nuk kanë komunikuar vetëm njëri tjetrin apo vetëm me krimin. Në një histori aty futet dhe biznesi, futet dhe gjykatat, futet dhe dorasi. Po s'kaj do vërtetoj gjithë mënyrat se si korruptohen të gjitha nivellet e zyrtarëve për interesat. Përqindja e policëve që kanë përdoru këtë sistem, pra policët të nivelit drejtues, është shumë e lartë. Diku 75, diku 70, diku e çon dhe 80. Pse? Sepse të gjithë këto kanë mbajtur telefonat të tillë. Pra janë telefona që kushtojnë deri në 2500 euro. Ky një telefon i tillë nuk mbahet për qef. Nuk mbahet kur për qef. Një telefon i tillë mbahet për gjëra shumë sekrete dhe shumë pra që të duhet ta mbash të fshehtë nga dikush. Një vërmtari e jotja, e cila duhet të rrijë e fshehtë dhe të mos mësohet nga autoritetet. E qartë. Prandaj mbahen telefonat të tjerë. E qartë. Megjithatë